Nuk do dalësh ti sonte? Jo, nuk do dal. I thua gjyshes kur të vjen nga pazari se do vënon dhe nuk do kthehen për darkë. Se si thua vetë më parë, gjithmonë ma lë mua. Nuk mund t'i dëroj qortimet e saj. Pse duhet të shqetësojnë qortimet e gjyshes? Ti e di mjaft mirë si na ka rrit ajo. Thua na ka rritur nga se nuk ishte me këtë jetonte dhe nuk i ka gjetur ata kosovarët të cilët thoshte se e ka prej ardhje. Mos u bëje till. Ti e di mjaft mirë sa na don gjyshja. Edhe pse s'ka njëri tjetër të saj këtu. Po, të them të drejtën, je djallëzuar në shpirt. Më e pa vlerë. Vasilin i gop ujtë doftë mirë. E, më lule, lule, po nuk e kemi moshën me dani këtë vapë. Ishte vërtet vapë sot. Të thëm të drejten, Luana me luti që të shkon të vetë në pazar. Por më dhimës. Me që merret edhe me punët e shtëpis. Me që kisha nevoj të takoja, thash më mirë të shkoj vetë. Mirë ke ba që ke ardhë. E, majsanie, majsanie. U ban ka shumë vite këtu në Sarand. Por mali për Kosovë, po më copton zemë. Me qëra fjala po, që sa vite ka që e martu? Më duket. Në gusht. Po, po, në gusht i mbush plot 26 vite. Më kujtohet si sot. E, çfarë martese, po ata. Eca kam që nga kufiri Kosovës deri në Shqipëri. Në Kosovë, lash nanën dhe një vlla shumë të ri. Mendoja që do të takoja prapë. Por regjimi atëhershëm komunist ma ndaloi. Dhe pas shumë vitesh më erdhi një telegram, e cilin shkruante se nëna më kishte vdekur. Ndërsa vllahun, vllahun ma kishin vrarë. Udhva Jugoslavisë. Ishin kohë të vështira. Po njerëzit janë të fortë. Më të fortë se guri. E unë u balafaqova
për shumë vite. Me gjithë malin që kisha për Kosovën, për vujtjet e mija. Malkoja është të gjë, u balafaqova dhe me smundje në burit. Për ka pakun për në gjitha këto, a buri vdekja e vajzës. Mos u mërzit, Lule, i kim besat. E po mendoj që pleqnia ka me të armë të mbarë. Do doja s'paku të shika ato të lumtura. Për Luanën nuk kam frikë. Nërsa për atë tjetër, po brengosem ma shumë. E, më Lule, po prej që e bleva shtepinë e Sarant, unë të njoftë ty, edhe në besat e tua. Dalojnë, po. Po, a di qka? Me qëra fjalla për Luanën, kishte qenë mirë të bëjmë në misit një. Si? Me kënë? Me djallin e ganiut. Me një pintantë? Po, aj do të vjenë 3 muaj në Shqipëri, do të bënë klip, edhe nusja me luti, që t'ja gjeni nusa ati. Mirë atër, mirë. Dritania është shumë djalli mirë. E, mojësani. Ka ndryshuar konat. Tanë ata kanë dëshirë të njoftohen, të takohen, të njohin më mirë njëni tjetrin. Po mirë, na do të mundohen për mirë. Po si e është kismet? E po mirë atër. Po e provojnë. Po pse jo? Ku shkon, oj mirë? Vitet e hekurta nuk t'i pastrojnë duat e gjakosva. S'ke një shtëpi, s'ke as dashuri që të pa, por as fëmijë që të ngjallë. Ku shkon, o me të pa? E, më mirë ishte rësirë për ty. Po, më mirë, si kjo dritë që të mbutë fatë. Deri këtu, është dashur një sakrificë e madhe. Si e imja personale, por edhe e gruasime, edhe e djalitin. Shpresoj të na shpërblehet me sukses. Nuk kam gjë tjetër, veç ju dëshiroj mirëseardhjen dhe pushimet e këndshme. Gëzuar! Gëzuar! Gëzuar të gjithëve! Gëzuar! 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 Organizimi mirë, me pëlqeu. Jam munduar me timin. Thonë se disa për këtyre hoteleve janë bërë me hashash, trafikim femrash, refugjat. Thonë. Thonë se jo shumë për këtyre kanë kaluar tek bregu, por
janë fundosur në fund të detit. Thonë, gjithë shka shikon është djersa dhe mundi. Po shoh shumë kosovarë se po vinë dhe po investojnë këtu. Edhe pse thonë se është krizë e madhe. Por në një vend të bukur si ky, pa dyshim se do të ketë sukses. Po të si të shkon punë? Mirë shumë. Tani më bazat i kam formuar, po kam më shumë kohë të mirë me vetë. Meru. Meru sa je i ri. Se kur të plakesh si unë, atëre e ke pak të vështirë. Po, ishte knaci se isha son të këtu. Muat më fali, kam një takim dhe më duhet të shkoj. Sa herë të kesh dëshira e jam, unë të jam. Kalok shumir. Suar, falemderit. Nesër do të shkoj të frizeri. Dhe të duen të holla, apo? Sigurisht. Sa të duen? Atë sa i ka mërituar për sonde. Sonde ke mërituar shumë. Masazhi ishte shumë i mirë. Ende nuk të kam treguar të gjitha. Kur do të mi tregosh? E po, çdo natë nga pak. Mjafton të qëndrosh pranë meje. Pranë te gjithsesi. Por, po me duket disi, po me shfrytëzon gjepin tim. Gjepin, e ty, qëfar shfrytëzon të kun? Shiko, të dy shfrytëzojnë njëri tjetrin, por janë disa gjëra që nuk paguhen me para. E po, të unë çdo gjë kushton. Nëse nuk të pëlqen, nuk kam ç'të bëj. Ik tani, dhe mos më mërzit. Shiko, nesër nuk mund të dalë. Okej, mos dit, por pagesen? Pasim gjallë me gjithë pagesin të unë. Ku ishe? Isha të një shoqe. Të një shoqe, thua? Hajde, hajde! Po si zjetë turë, për një vajzë? E di ti sa është ora? Mua kërkon të më mashtrosh. Po si shkohet të shoqja çdo natë në këtë kohë, vonë! Se ku shkoj unë, juve nuk ju interesojnë. Tash me jam e rritur. Po nuk kam rritur, moj të cilësh në këtë mënyrë! Nuk me ke rritur pse doje. Nuk doje të bësh e gazi botës dhe të thonë të tjere si praktisë e fëmijët të vajzës. Si! Ishe më? Thank you.
shpirti e mamit, si e? Mirë, po jo, si mi. Pse e ka që zbejt? E ka nga rruga. Ashtu? Eja të pushojnë. Atëherë, unë ju përshëndes, e shihemi me vonë. O, ndalo, ndalo, mos si. Dreka është gati. Ju falënderit. Gjyshe me prezë dhe me bëhet në rakë. Mirdon, falënderit për të gjitha. Mos falë ashtu, vale. Apo ulesh, betëm të këmë. Ju falënderit. Me duhet të ikë. Ju përshëndes. Barsi. E, sa shumë i ngjason, mama, sa. A mund t'ulem pak këtu me ty? Si jo, ma. Ajo, gjithmonë ishte buzëqeshur. Por thellë në shpirtin e saj kishte një magji që i detyron të njerëzit të adonë. Ishte gojame si ti. Zemrë të gjyshës. Me kujtuot, kurane dashuri me babajnë tëmë. Ishte gëzuar dhe flutëronte nga gëzimi. Por ama ishte dhe gutimtare. Ikte fshehur azi nga shtëpia dhe shkonte në pazar, vetëm të shikonte. Atëherë, vajzat që dini, gjykoheshin nga njerëzit. Kurse, një ditë, e kishte parë kunati im dhe kishte treguar gjyshit. Dhe ajo erdhi në shtëpi dhe filloi të kërkiste. Oj grua, na është rritur vajza, do të bëhemi gazi botës, dhe nuk qetësoi fare. Dhe pas një kohe, ajo u martua, edhe ajo qetësua. E sa e donte jetën. Ishte shumë e lumtur. E mirë nëna për te. Sa keq më vjen që nuk e kam njohur. Lonika thot se i mban mend mjaft mirë. Këtë keqë në gjyshe, po ku i mban mend Lonika. Lonika kishte 3 vjet kur pësoj aksidentin. Dhe ti saj kishe mbushur 1 vit. Shë qo, aje gjithë mund dëshiron që tjetë krenare, lehe se ka diçka më shumë se ti. Ti më i bje ime, di se ku i ti kanë gjallë. I kam gjahë halës e vetë, pësaj që është shumë gjelosë. E disi po më duket në njerë? Si. Si kur më urenë, nuk e dhe... Po jo, më i zemër, gjyshës, nuk të urenë. Unë nga si edhe e kuptoj se ajo e ndjenë mëngesin e prindërve. Dhe pra të ashtu e ashtu zilën. Edhe unë e ndjej shumë mëngesin. Po shpiti, gjyshës, e di. Po, i bisedojmë për në një gjë tjetër, ha? Mirë. Dhe gjë e gjyshe, mua me duket se ti je bërë si me qene izolua. Nuk e dëshirë të dalësh, si dhe shkëtu rrët shtëpije dhe me ruan mua. Shtu është, dhe nuk do në të dalësh jashtë, pse? A jeni mendimit me mua? Nësë në është e ka arkoa të gjesh një djarë? Ka menduar. Kako? Mos më thuaj se të shkon mendja ta i Kosovari që vindë të jam diu. Se kujtimi i familjis, po. Po, jo diçka më tepër. Mestaj, ti e dine, ishim të vegjër. Ku dinim ne nga këto gjëra? Jo, nuk mendoni për ato gjëra, po. Dashuria e familjis është një gjë shumë e bukur. Në gjej gjyshe. Gjyshe dhe ta gjej një Kosovar dhe dhe bëhesh nusë e Kosovë. Apo jo? Po, mirë? Mirë pra shpirti gjyshes. Zemrë një. I thash në anës tone, që kur të vjen ti këtu, dhe ta gjoj një nusë këtu në Shqipëri. Besa dhe një takum gjithë. Po të shofim.
E, sa në gjysha ime. Ti e din që të dua shumë. Po, una ka marrë këto me pushu. Edhe me bo një klip. E jo më martu në Shqipëri. A, drejton, ti e din që shënë vajzat e sodit. Ta punojnë mas shpine. Jo. Po ndëgjo ti gjyshën tënde. Unë e vajzën që ta kom gjithë është e urt, është e bukur, besave shumë punëtore. Që kafën ta kom bo. Edhe kisha pas qef me të pa menu se sa e më gjallë. E shohim gjyshë, e shohim. Te premtoj që do ta kem parasysh. Fytyrën e kishte të zbertë dhe buzët e nxire. O, ti ke shumë llafe. Vargeti është mjekuar dhe nuk ka ndonjë problem. Pastaj është në terapi. Edhe mos haro. Rruga që ka bërë ka qenë shumë e gjatë. O, ti gjithmonë mundohesh me erdhë shpërdhe në sy. Kupto, djali është i smut. Duhet të kthehet. Po si mendon kështu bre? Ai ka ardhur të bëj këngën dhe jo të dëgjoj llafet e tu. Po, llafet e mia të duken pa vend. Ai është i smur. E di që nuk e dashur të kthehemi këtu. Po arsye se kuptoj se di. Edhe di çka bes. Nuk ke nevojë të shpikësh ide të marra për të arritur qëllimin tënd. Qëllimet e mia të takojnë edhe ty edhe Valdetin. Je lundër tharë, ndaloje varkë, varka po nisët dhe po largohë, i ku e dashura, i ku për gjithëmon, edhe mua po më lënë, me shumë hidhëri. I ku e dashura. Mirë dita të keqen, Gjagjaj. Falinderit shumë. Shumë falinderit. Ti e lagur. Shumë vapë këtu. Pse zvjen pak tek ne, të shlodhesh pak? Jo. Këtë djeshtë nuk i kam nga vapa. Por i kam nga vuajtjet, nga malli. E di që ke vuajtu shumë. Më ka të reguar gjyshja. Ti e një hjenë në time, apo jo? Po si. Me dëshirën më të madhe kam ardhë këtu, për të më të reguar pak për të.
E... Keq të dëgjosh për nënën tënde. Ajo ishte... kështu e bukur, si ti. Ishte shumë afër, shumë e këndshme. Po, jeta më bi. Që ke? A je mirë gjagja? Mos të shqeso. Do të kthej një javë në shtëpi. Saro, ka më bëtë në kështë vibre? Hajde, hajde, mirë se vini. Hajde, loqka gjyqës. Mirë se... Vërdet si e, a je mirë? Mirë, falënderit. Jo si e kaloni? Mirë, që ko marrë këtu pat po e rregulloj shtëpin. Dhe shumë. Drejton. Po, gjyshe. E di, për atë vajzën që të pata fol. Po. E kom sjell këtu sot. Ku është? Këtu është. Ta thras? Dhe që amur vërdet. Gjyshe po të më martu. Po, po. Luana! Luana! Hajde zemre, kjo është tipi im dritani. Më vjen mirë, unë jam Luana. Kusë kjo në shokë një valdeti. U lëndove? U lëndove më? Jo, më fali. A jemi? Mirë, mirë. Po më duke shkytur e një më? Si nuk me një mua, unë jam valdeti. Po kujtona me lasin e dajës, së të kam arruar për asë një moment. Asë unë po, nuk isha e sigurt. Kanë kaluar kaq shumë vite. E njiheni ju dy anë? Po. Na bën nga një kafe, Luana? Po. Me knajsi. Valdet, tregoj drejtonit se qëfar vajzë është. Se unë ja kom propozu. Tu o të shkoj. Kërë e, Valdet, ku po shka? Me vjen keq. Me prezin prind dhe dua të shkoj. Do të vinë dhe një jetë. Ule pi i kafe. Me fandi. Miru pafshim, Valdet. Miru pafshim. Iku, Valdeti. Pse?
Me tha që kishte punë. E po, une po ju loj juve dyve këtu, pini kafe se une diçka po mlon atje në zjarë. Më rejdo, Gjushja. Shifemi. Përse vuan, orë bjerë? Nuk vuaj, po me ndohem. Kosovaj e ti? Po, Kosovaj. E dalovat nga peksin. E sa herë kam bushu këtë plajsh me zemrat. Dhe asnjëherë nuk rahu. Asnjëherë s'me dhanë jetë. Por vetëm më shtuan dhejmjen në zemrat të time të mbushu. Lot me piklim. E, edhe zemra ime është lot dhimbje. Piklim. Sot takova weekend që ma kujtoj zemën e plashtë dhe prandaj e bera ketë. Dhe gjo, je i ri. Vjen një kohë kur zemëa si takojnë gjithmonë femrave dhe dashurive të rrugës. Si kur unë ta beja një zemë këtu, ajo do i takoj dikuj që se kam njohër kurë. Por që mbaj feja dhe femën time prej svarteti. Po po. Kjo ishte Luana. Qenë ka ma bukur se ti. Ajo është të pijakja. Asaj nevojitet vetëm pak investim. Dëgjo, mos bën lëra me mua dhe mos ma përmendë. Kishte ndryshuar i tëri. Po thuaj se nuk e njoha fare. U çudita kur e dëgjova emrin e tij. Po dritani, si të du? Asi e bash fare. E mu zemra gjyshes, po ti e shikove më shumë dritanin, apo Valdetin? Të them të drejtën gjyshe, që sa e bash Valdetin, s'po më ndoja për asgjë. Po, se kuptoj pse iku. E, me bia ime, kujtimet e femiris të sjellin nostalgji. Ju të dy jeni rritur dhe se cili keni drejtimin e jetesuar. Me gjitha te, do të kisha lutur që të mendosh për dritanin. E pse të mendoj për dritanin? Kot, ashtu. Sarova, do të punoj me dritanin dhe me valdetin. Ashtu? Ku? Ata kanë ardhur ta bëjnë një këngë dhe një videoklip. Edhe unë do jem personazhi i klipeve të tyre. Mirë, mirë. Se në gjyshe s'por unë do të lutesha që të kesh kujdes, apo? Thank you.
James Bergonia. Full shpejt mos na shon njeri. Qenjtë e njejta bukurosha si ke qenë një kur. Po t'lutëm, më thuaj, që ndodhi në femijun tonë? Po të kishte interesuar, nuk do të kishe bërë atë që bërë, dhe nuk do t'ishe kalbur në burg. T'lutëm, tregom, ku është femiju? Ka vdekur pas kujes. Gënjen, gënjen se ke frikë! Kishte anomali në zemër dhe vdeq. O, Zotë! O, Zotë! Tërë këto vite prita, e ti më thua se vdiq! Jo. Jo. Tani e kuptove, dhe të lutem, mos më ndaloma. Jam gruaj martuar, kupto. Krejt kohën dhja që me mungon dhe shka. Për të thot drejten, me ke mungua shumë. Të kujtoj dhe ta vjollë ca kur në kryorëzoj në kopshtin e saj. Po si jo. Jam shumë e lumëtur ishte ta kova sërisht Valdet. Edhe unë jam shumë e lumëtur. Ke gjithë ndo një djallë? Jo, po ti? Asun. Po pse si bëri gjallë gjithë këto vite? Histori e gjatë është, do të dërgojnë dhe një herë tjetër. Edhe unë kam shumë për të të thënë. Ashtu? Po, pse s'dalim sot në plazh dhe ti kujtojmë kohën e kaluar? Si thua ti? Ide e mirë. E lëmë në orën 8 mbrëmjes? Po si jo. Si jo. Isha të këkaluar këndet të poshtë dhe rashtë të beshë të shvitë. Unë kam lënë një takim me Valdetin. Ashtu? Ba di qka në mesysh? Ti është një takim i stotë. Ose në dëshë nuk është mirë. Qëfar do të duash nuk është mirë? Valdet e vuën nga në Maria në kamë. E ka të trafikuar. Shpesh të ndohë në të gjithë të mirë. Sa ko të duhet të presë këto bre? Vetëm sa përfundoj me shumimas. Po ajë do t'lutë më shpejtë, se përndryshë do t'ras tjetërën. Tjetërën? Në vita. Po, ti kështë ishte? Këtë, është djali shefët. E po pëse në përshëndetë? Sigurisht nuk është mirë. Vua nga zemra. Ka qëri nga zemra? Shhh, nuk e të qënë të kush.
Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kërkoj Valdetin. Kush jeni ju? Unë jam një mikja e ti, Luana. Vetëm një qasë, ju lutëm. Zotri, ju kërkoj një mikesh. Luana e ka emrin. Po, dëshiron t'ju takoj. Në rregull. Zonjush, mund të shkoni tek dhoma 212. Shumë faleminderit. Ju lutem. Ja, thamë, balova me shënimet. Ikim pra. Valdet. Mbarove takimin. Mos më thuaj se isha atje në Paraqit. Nuk ka rëndësi. Rrugët unë nda që shumëti. Prandaj, drejtorin e kam shumë dhe nuk duhet i bëj keq. Ai ka një simpati për ty. Dhe nuk duhet i pëngaj. Hapësira ime? Nuk pyete më këtu? Rrugët tona vërtet u ndanë, po. Ja ku jemi sërish bashkë. Më sarëm se kemi bërë vetë asë një premtim. Mu aty, ku më po të prisja sot. Të prendejmë këtu. Për të... Dhe Dritani, diçka për mua? Dritani nuk ekziston në mesin tonë. Unë duhet të trajtoj vetë vetë. Pasi grabitin një shumë të modhe pra është për me e do të ikesh? jo e dashur. Ti ke bërë shumë. Dhe pastaj gjysha, pse nuk e shikoni atë motrën tënde që sillet në hotele? Motrën time? Po, pra, motrën tënde. Ka një të dashur. Djalin një miku tim. Por, zdysha e se do ti mund të bëjtë gjë, sepse ha ishtë smurë nga zemë. Po, ku i ditit të gjitha të tënde? E bëja që i di, që loj në moment të kyqë. Valdetin dhe eje. I kam përgatitur një surprizë.
Me siguri diçka të bukur apo? Ti sillet tek plazhi. Shpresoj të rregullojnë gjërat. Duhet të ndas. Jam kaq e lodhur. Kaq e mërzitur. Nuk kam menduar të përballem me këtë. Ti na ke treguar të gjitha. Që një vajzë e sjellshme. E bukur dhe e fort. Valdete ka vendosur të operoj. Shpesoj se zotë gjendë të rregullohet. Të është se të drita. Nuk e ti. Njësë të për unë basë. Ti do të eshe fort. Ja së dja kur. Po të lutëm. Mos e ngarko vetëm në mendime të këshia. Jashtë! Jashtë, idiote! Dil jashtë! Dil jashtë, më tomë! Po dele, eh? Jasht! Jasht, kudër! Jasht! Gjyshe më falj, të lutem më falj, kam jetuar me njëri u që më ndoja se më ndonëte. Por ja që më bërë, për jetë të shpirtit e mirë në sime, gjyshe më falj, e di se zemra jute është të madhë dhe më ka falur së tisaj. Në vjen pështis dhe të shonë këtë gjendje, të shpirti gjyshes. Shpesh e pysja vjetët, ku humbi kërë maria jote. Shpresoj që këtë jetë gabimi i ty fundit. Dhe është Zotit pëndosh. Pëndosh për qitë ato që ke bërë. E ne citojmë të lumëtër. Shpirë të gjyshë. Nuk përqako, nuk përqako njërë borë. Por të shushë. Pse me sole këta? Kam një befasi për ty. Befasi? Qka mund të jetë? Me petë vetëm një minutë, lutëm. Thank you.
Po shkoj! Kamera mirë! Mirë! Kamera 2! Mirë! Se do të ndodhë diçka. Mjaftën e ruaj këtë si. Nuk mundem të ruaj. Dhe nëse ndodhë diçka e keqe, duhet të adisht se ti e shkaktari. Po shumë, mos fajsot tjerët. Djali se ka për herë të parë, do t'i kaloj. Me qinda herë të thashtë të ktheheshim. Por për ty ishte më me rëndë si biznes. Po shumë temë! Se po shmënd. Shmënd. Të ndoj me në ke plasha. Kishe vizatuar zemën të ndo aty. Zemra ime po shkatrohet pak nga pak. A, jo, jo. Mos të jashtu. E që të thamon për zemën time, që ka vite që vuaj. Ti e ri, do është të kesh forcë. Do të qërosh. Mos ke frikë. Kjo është përshkatari më i mirë i kësaj ane.
Kur më ndonë se edha dikujt varë nga duar tua, sigurisht që ndjen frikë. Pastaj, aji është shumë i ri, dhe më ndoj se nuk duhet siguruar për asgjë. Gati? Motër, a mund të dalësh për diçka të vetëm, lutem? Bir lip. Të doj sukses. Dhe shpesoj të takohemi për sëri. Kur të dalësh nga këtu, nuk e di të më gjesh. Por shko me shpresën, se kur të kryesh urdhërimin, do ta kuptosh të vërtetë të madhe. Çfarë vërtetë është? Ma thua. Nuk mund të tash. Por do shkruaj, e do një të Luana. Dhe sa po të oprosh ti, do të lecosh, pa që fatë bje. Ndaj, lutë, a mund të madhrosh të një përqafim? Ashtu si edhe në babaj tënë. Si jo. Nuk e dijet, prandaj të lutem, merre. Faleminderit. Çka drejt që ndonë ti këto? Biri im sa po hyri në përim, apo jo? Po sho. Kur nuk kisha prit nga vërteta. Pra ta syri bëra 28 vite burë. Po pse s'ma thatë natë? Po sho dhe s'më ndëgjon njeri. Po të pak të njemi lumëtër që një natë ndava në dhomëte. Ishte i mirë. Do krenohëm e te.
Në momentin kur ta lexon këtë letër, nuk do të jem pranteje. Edhe pse kthimi im në Shqipëri të solli vetëm vuajtje. Zemër, nëse dëshiron që shpirti im të prehet në qetësi, atëherë të lutem martohu me Dritanin, se vetëm ai meriton dashurinë tënde. Edhe diçka. Dhe zemën që madhërove në atë mbrëmjen e lumtur, vendosin arkivolin tim, se duhet të mbaj me vete, dashurinë tënde, deri në amshim. Yti Valdeti. Unë dhe Dritani kujtoj me krenari Valdetin, i cili na dhuroi ditët më të bukura. Ai ishte një dashuri e cila mbeti vetëm në shikime për mua. Për pak ditë më mësoi shumë gjëra nga kjeta.
jam e lumtur që e njoha. Ky klip u xhirua pak ditë përpara se Valdeti të ndronte jetë. A ishte i mbushur me dashuri. Sëmundja e tij na tregoi shumë fshehtësi. Sëmundja e tij tregoi se ai kishte një baba të vërtet që se njohi kur. Na tregoi besnikrinë që kishte ndaj një miku. Zemra e tij, edhe pse me dhimbje ishte e madhe nga dashuria. Dhe butësisht ai mendoi për të gjithë ne. Sot, çdo vend që e shikojmë na kujton Valdetin. E ne këtu mendojmë që një val që përfundon në këmbët tona duke shkumuar, do të kthehet përsëri një ditë. Të na vështrojë. Dashur jam këtu, pranë teje, u bëra nuse pra manetin tëndë. Të lutem, më vëzhgo nga qielli, më dhuro bekimin që të vazhdoj tutje. Të lutem më shiko, e tillë do doja të isha për ty, e jo për porosin tënde të fundit. Po e bëj nga dashuria që s'ka vdekur me ty. Dhe jam e lumtur që po të lë të qetë në parajsën e ëngjujve. Lam të mirë. E vrave rë, në qastin kur ti në kele. Atë që së munde ti me i thonë, do t'ja tha në emrin të. Dite kur do t'a martoj, shoku im po t'a premtoj. Do vizito Dite kur do të martoj Shokujem po të premtoj Para se mu atë më takon Varin ta do vizito Rysi e në gjumë për e ci Do t'i falë dy dashuri Sot pe kryni amane Shoku im pun shojit që Dite kur do t'a martoj Shoku im Po të premtoj Para se mu atë më tako Varin ta do vizito Dite kur do të martoj Shokujem po të premtoj Para se mu atë më tako Varin ta do vizito
ta premtoj. Para se mu atë më tako, valin tanë.